e këtyre provimeve. Me mua në studio është gazetarja jon Brunilda Cami. Bruna, mirë se erdhe. Mirë se gjej. Atëherë, më e komplikuar, më e thjeshtë si duket për ti qetësuar fillimisht? Më e të gjitha ata që kanë emocionet e këtyre provimeve. Më shumë mundësi. Më shumë mundësi për të kërkuar dhe për të marrë atë çfarë ata mendojnë se kanë merituar pa ju ngrënë as pak haku i tyre, le ta themi kështu. Pse? Sepse siç e the ti, për herë të parë ato kanë mundësi të rikorrigjojnë testin. Pra ata marrin më herët, matura shtetërore nuk kishte një mundësi të dytë, edhe nëse një maturant dyshonte që testimi i tij nuk është mirë korrigjuar dhe janë ngrënë disa pikë, nuk kishte mundësi të kishte testin, ta shikonte dhe të kërkonte një rikorrigjim. Këtë herë do të ketë komisione të posaçme, të cilat do të bëjnë të mundur edhe rikorrigjimin e testimeve për të gjitha rastet kur maturantët pretendojnë se nuk janë vlerësuar korrekt. Rikthehemi këtë vit me një procedurë që dikur ka qenë para shumë vitesh, ngujimi ekspertëve. Po përgatiten aktualisht të ngujohen ekspertët që do të përzgjedhin pyetjet që do të përmbaj teza e gjuhës së huaj që do të jetë në një qershor. Ata do të ngujohen për 5 ditë në mjediset e QSHA-s për të dalë vetëm në datën 1 qershor në orën 10 kur zyrtarisht do të nisë testimi. Do të pra, ngujohen, do të thotë që do të rinë aty, do han, do pin, do flen, nuk po, do. Po, është një procedurë që është ndjekur më herët, pra nga fondi i pyetjeve. Tashmë janë ka një fond pyetjesh për gjuhën e huaj dhe do të përzgjidhen vetëm 60 pyetjet që do të përmbaj testimi që do të bëjnë maturantët në një qershor. Nga ky fond pyetjesh është një ekip ekspertësh, prej 6 ekspertësh, të cilët do të ngujohen 5 ditë para, do të qëndrojnë aty të monitoruar edhe ata me kamera për të shmangur, po, vetëm se nuk do të jetë live për ne, pra ne nuk kemi mundësi ta shikojmë atë Big Brother. Për të shmangur të gjitha ato teoritë që më herët është thënë që doli teza apo s'doli teza, doli më parë. Ky është hapi i parë për të shmangur të gjitha ludimet që teza ka dalë. Kjo do të jetë për çdo provim. Për çdo provim, 5 ditë përpara çdo provimi, ekipi ekspertëve ngujohet në QSHA për zgjedh tezën dhe teza del vetëm ditën e provimit në mëngjes, në momentin që shpërndahet dhe pastaj në momentin që starton provimi, ekspertët kanë të drejtë të dalin në lirim dhe të shijojnë pastaj jetën e tyre. Kjo do të jetë për të 4 provimet që do t'i nënshtrohen maturantëve. Për herë të parë, nuk do t'i kemi më në klasa me 15, si që jemi mësuar t'i shikojmë maturantët në testim, por do t'jenë në koridore kryesisht, në palestra, ku mendohet që t'ket mjedise që shkojnë deri në 300 persona në një mjedis. Janë menduar t'jenë diku tek 7000 administrator që janë mësues, që do të monitorojnë gjithë procesin, për pos monitorimit nga administratorët, që ka qenë e përvitshme, këtë vit ka një rritje të numrit administratorëve që do të monitorojnë procesin e provimeve, në shumë mjedise do të ketë edhe kamera, sepse gjimnazet në shumicën e tyre kanë kamera në koridore dhe do të jenë këto kamera që do të përdoren për të parë dhe për të mos lejuar asnjë anomali, asnjë kopje etj etj. Është shumë e rëndësishme që maturantët atë ditë nuk lejohet të kenë telefon me vete. Ka qenë ndër vite dhe vazhdon të jetë. Pra një maturant ditën e provimit paraqitet rreth 1 orë 30 minuta përpara se të fillojë procesi, që procesi fillon në orën 10 dhe përfundon në orën 12:30 minuta, pra kanë 2 orë gjysmë për të zhvilluar testimin dhe i lejohet të ketë me vete vetëm ID-n që do të identifikohet se kush është, lap, stilo lap, zvizore dhe një makinë llogarice. Asgjë tjetër. Maturanti që kapet me një telefon në mjedise të brendshme të testimit skualifikohet me njëherë dhe i digjet e drejta atij provimit dhe kalon mbartës. Risit të tjera në këtë vit, kemi nuk mbarojnë provimet në nëntëm... Pa, në vetëm pak shkëmi dhe pak në Partinë Demokratike? Ma dhe procesit zgjedhor të 14. Sigurisht. A mendoni se dhe opozita, pra Juve, Partia Demokratike, do duhet që të mbaj përgjegjësi për çfarë ndodhi dhe të ketë një reflektim që mund të sjellë një ndryshim dhe një frymë të re të opozitës? Ne në periudhë reflektimi jemi, por kjo nuk do të thotë që vjedhja e zgjedhjeve nuk ka ndodhur. Kjo nuk do të thotë që nuk ka patur manipulim procesi zgjedhor. Kjo nuk do të thotë që ende sot u nuk gjej dot ndonjë socialist të kënaqur me situatën dhe me këto zgjedhje, që thotë që kanë qenë zgjedhje të lira e të ndershme. Kështu që pa diskutim mbledhja kryesisë sot do të adresojë gjithë problematikat, pikë pari duke nisur nga problemet që ne kemi patur para procesit zgjedhor, gjatë ditës zgjedhjeve dhe më pas. Dhe sigurisht është edhe një periudhë reflektimi për çfarë nuk ka shkuar mirë edhe brenda nesh, pa diskutim që po do duhet shohim, por nga ana tjetër do duhet vëmë gishtin plak dhe do duhet flasim për zgjedhjet.
zgjedhje të lira dhe të ndryshme nuk ka patur. Këtë besoj e keni parë dhe jeni koshien që të gjithë e keni parë në gjithë qendrat e votimit dhe kudo. Kështu që do duhet të analizojmë këtë pjesë fillimisht, më pas patjetër do duhet gjehet mënyra që ne të kapërcejmë çdo hatërmbetje, çdo pakënaqësi që mund të kemi me njëri tjetrin për të bashkuar gjithë faktorët edhe për të parë përpara pa diskutim, për të gjetur mënyrën për të përgjigjur më mirë shoqërisë, për të bërë të mundur që të ketë një reagim të tillë të shoqërisë shqiptare që të neutralizojë edhe vjetën e votës që kanë thyer tashmë në sistem. Për qeverisë. Po. A do të thotë dorëheqje leadershipit aktual Partisë Demokratike? Nuk e di, mbase mund ta shihni edhe në fjalor, po nuk e di se si mund lidhet reflektimi me dorëheqjen. Reflektim do të thotë që pa diskutim ne do duhet të shohim çfarë nuk ka shkuar mirë brenda nesh. Në lidhje me leadershipin, mjafton të referoheni statutit të Partisë Demokratike dhe i merrni përgjigjet. Pra ka ikur koha e dëshirave personale apo e interpretimeve personale. Shihni statutin, statuti e ka mjaft qartë përcaktuar këtë çështje dhe e zgjidh. Kjo është një çështje reflektimi e të gjithëve që do duhet të shohim çfarë nuk ka shkuar mirë. Kaq e thjeshtë është. Nga ana e Partisë Demokratike Zoti Kolliçi ka pasur gjëra që nuk kanë shkuar mirë, që kanë ndikuar. Po sigurisht, lejoni që ne të shkojmë në mbledhje, po mos nuk besoj se do ta flasim para kamerave, do duhet mbledhemi një herë kryesia, do duhet të flasim me njëri tjetrin, sigurisht shohim situatat tona. Sigurisht e kanë, po nuk e kanë për mediat. E kanë për forumet e brendshme të Partisë Demokratike. Faleminderit ju. Faleminderit. Mirë ishte Belind Kulliçi, kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë për zgjedhjet e Tiranës, duket se në hyrjet kryesisë që do të mblidhet vetëm pak çaste më parë, edhe ai ka dhënë opinionet e tij lidhur me procesin zgjedhor ku ai garoi në Tiranë përballë Rion Veliajt, i cili u shpallë dhe fituesi këtyre zgjedhjeve. Mirë, i themi sërish të bisedës sa i përket maturantëve, atyre që krahas emocioneve të shumta që kanë për provimet e fundit, që i ndajnë nga një sistem mësimor për të kaluar në një shkallë më lartë, kanë edhe këto emocionet e këtyre organizimeve që në fakt shpesher janë edhe kritikuar për ndryshimet të her pas hershme të mënyrës. Ka dhe disa risit të tjera që do doja t'i përmend, sepse bëhet për herë të parë. Ka patur problematika gjithmonë sa i takon nxënësve me aftësi ndryshe, sepse ato futeshin dhe i nënshtroheshin të njëjti testim si të gjithë maturantët e tjerë. Këtë vit ato do të kenë një test të posaçëm, pra duke ju dhënë mundësi që ata të përgjigjen për aftësitë e tyre dhe jo si të gjithë maturantët e tjerë. Për të shmangur të gjithë problematikat, duke qenë se kjo matur ka dhe disa risi, tashmë të paktën në gjimnazet e Tiranës është bërë para testi, që do të thotë, maturantët e kanë zhvilluar një lloj testin në mjediset e shkollave të tyre, pra në palestra, në koridore, ashtu siç ata do të jenë në datën një prov generale. Një prov generale, pra që nuk do të jetë surprizë për ta, qoftë vendosja, mënyra se si do të futen dhe gjithçka tjetër. Tjetër risi që vjen këtë vit është e shumë përfolur provimet që bëhen në zona rurale për lehtësira, për manipulime, për kopje etj. Etj. Nuk do të jetë kështu mbase këtë vit, sepse të gjithë nxënësit e zonave rurale do të vendosen në shkollat e qendrës për të bërë provimet, nuk do të mund t'i bëjnë më në zonat e tyre. Dhe për të përmbyllur risit që ka këtë vit, dega më e lakmuar, mjekësia, nuk do të marrë fund stresi i maturantëve me datën 19. Të gjithë ata që duan mjekësi, është një numër shumë i madh maturantësh që janë shprehur tani nëpërmjet formularit A1Z, do të kenë një test tjetër. Në mjekësi nuk mund të futesh më vetëm me mesatarën e 3 viteve, me mesatarën e provimeve. Do duhet të kalosh edhe një test tjetër, i cili do të zërë 30% të peshës së totalit të pikëve. Ky test do të bëhet në mjediset e QSHA-s, do të jetë i informatizuar, ka pyetje nga fizika, kimia dhe biologjia, pyetjet janë hartuar jo nga fakulteti mjekësisë, por nga mësues të gjimnazeve dhe do të ndahen me grupe. Do të jenë grupe me 300 nxënës, duke qenë se do të bëhet në mjediset e QSHA-s, aty ku bëhet aktualisht provimi i shtetit. Në mënyrë automatike, kandidati do ta marrë më një herë përgjigjen e testit. Ky proces mendohet të zgjas diku tek 10 ditë, është menduar të bëhet rreth mesit të korrikut deri në përfundim të gjithë maturantëve që duan të shkojnë për mjekësi. Pse është bërë kjo, Bruna? Pse ky kur kjo
ata kanë një provim matematike apo jo në... Po, kanë. Kjo është bërë sepse gjithmonë është përfolur që niveli i nxënësve në shkollat e qendrës dhe veçanërisht në kryeqytet është shumë më i lartë kërkesa e llogarisë sesa nxënësit në periferi dhe për të shmangur fiktivitetin në nota që mund të kenë marrë gjatë 3 viteve, atëherë ato i nënshtrohen një testimi special, pra që është për kimi, biologji dhe fizik, pra tre lëndët që nuk janë në provimet detyruara. Po, shkojmë edhe pak në Partinë Demokratike, është zonja Josefina Topalli. E dyta, pushteti nuk do nalet. Dhe treta, opozita nuk bëhet me modelin e shkretarit. Zonja Topalli, nëse zgjidhjet nuk fitohen, duhet të shoqërohet me Doreshë. Duhet të shoqërohet tre momente janë. A duhet të ketë Doreshë? Ishte zonja Topalli në këtë komunikim me media, duket se ka pasur një goditje ndaj zotit Berisha, kur i ka kujtuar se nuk bëhet opozita në modelin e ish-kryetarit, ndoshta duke u referuar zotit Basha dhe qëndrimit të tij pas zgjedhjeve të 2021-shit, duket se për zonjën Topalli edhe zoti Berisha po bën të njëjtën gjë, edhe pse zoti Berisha dhe zoti Basha ishin bashkë në 2021-shin. Bruna, të kërkoj ndjes se pa problem. Janë të zhvillimet e fundit që po zhvillohen në selin e Partisë Demokratike. Mirë, rikthehemi edhe një herë tek mjekësia. U përfol shumë se ata që duan të shkojnë për mjekësi duhet kenë edhe një farë marrëveshje, një farë dakordësie që nuk do ikin jashtë tetës, sepse kanë përshtypjen të gjithë jemi koshen që ata që shkojnë tek mjekësia. Shkojnë me një synim të qartë. Po, kjo vjen pas. Pra do duhet të kalojnë një herë këto 5 testima, të përzgjidhen dhe në momentin që ato janë kandidat fitues, duhet themi që vjet ka patur rreth 10.000 student që donin nga 33.000 në total që donin të shkonin për mjekësi. Do më thënë janë shumë që duan të shkojnë për mjekësi dhe konkurenca aty është nuk bëhet fjalë për mesatarën që qeveria ka vendosur për universitetet që është mbi notën 6. Aty nuk flitet poshtë 10.00, pra nuk mund të zbresësh që të futesh në mjekësi poshtë kësaj note. Nëse do të përzgjidhesh, pasi të kesh kaluar këto etapat e testimeve dhe je një student i mjekësisë, do vijesh përballë një kontrate. Se ndoshta është mirë ta dëgjojnë që tani ata që duan. Do vijesh, do vijesh që të mos bëjnë gjithë këto provimet. Jo, nuk do të qëndrojnë këtu. Do të vijnë përballë një kontrate. Nëse ata do të vendosin ta nënshkruajnë këtë kontratë, e cila është detyruese që në përfundim të studimeve ato duhet të qëndrojnë në vendin e tyre për disa vite për të ofruar shërbim shëndetësor në shtetin shqiptar, do të firmosin atë kontratën dhe do të kenë pagesat e universitetit ashtu siç janë dhe tani, siç e ka thënë kryeministri, 1/10 e shpenzimeve që Shqipëria bën për një student mjekësie e paguan studenti. Mm-hmm. Në momentin që studenti nuk dëshiron që të nënshkruaj kontratën, të ngec, le të themi, po e quaj kështu unë, brenda klauzolës për të dhënë shërbim shëndetësor në Shqipëri, sepse mendon se mund të ketë një të ardhme tjetër dhe të largohet më njëherë pas studimeve, nuk e nënshkruan këtë kontratë. Ama nëse nuk nënshkruan këtë kontratë, do të duhet të paguaj 100% vetë të gjitha shpenzimet universitare, të cilat nuk janë të pakta. Një kosto shumë e madhe. Pra, duhet ke patur parasysh që studentët janë ngritur në protesta edhe për koston aktuale që bëhet fjalë për 1/10 e shpenzimit. Imagjino se sa do të jetë. Kështu që do të presim dhe do të shohim për ata që do të përzgjidhen në mjekësi, së pari të kalojnë këto etapa, të ishin streset e provimeve dhe pastaj të shohim si do të shkojnë. Vazhdimisht ka pasur pretendime për testin. Është më i vështirë, ka pyetje të çuditshme që ne i kemi kthyer edhe në temat emisioneve të ndryshme. Ka një kriter se si do të zgjidhet ky test kësaj here për të shmangur gjithë ato kontestime që ka pasur. Atëherë testi është i ndarë me 40-20-20, që do të thotë 40% e fondit të pyetjeve është për nivelin kalues, 40% plus është për nivelin mesatar dhe 20% që është për ekselentët. Do të ketë pyetje të formave me alternativa, do të ketë me e vërtet apo e gëbuar, do të ketë me plotësime, do të ketë edhe me shtjellim. Pra është në varësi të çdo testi. Thash më herët që është bërë gama e pyetjeve hartuar nga ekspertë tashmë që po punojnë për një viti për këtë dhe thjesht do të përzitet fondi i pyetjeve që do të jenë të përshtatshëm. Pra dhe janë të ndarë në këto nivelet 40, 20, 20, 20,
sa i takon shkallës së vështirësisë të testit. Ai që do doj dietën, do duhet patjetër të kap 100% të pyetjeve. Ka një shifër sa është numri maturantëve këtë vit po, që do t'i nënshtrojnë provimeve? Po, janë mbi 30.000 maturantë. Po, janë mbi 30.000, është një shifër që ka ardhur në rënje. Kemi patur 34.000 vitin e shkuar. Këtë vit kemi mbi 30.000, rreth 31.000 maturantë që do të jenë në datën 1 qershor në testimin e parë. E kuptoj, në vjet në regjistrimet në shkollë pam vëmëre një dukurin ndryshe. Juridiku dhe ekonomiku sikur e kanë humbur disi interesin. Dhe ko që është tuar mjekësia, por dhe dek të tjera. Inxinjerit këtë vit në një letë themi informacion të përgjithshëm që unë kam marrë, nuk është zyrtare dhe nuk është definitive, vazhdojnë të ketë një predominancë të mjekësis dhe inxinjerive. Ka patur dhe një trend rritës tek elektronika, tek IT-a, po ka gjithmonë më shumë kërkesa për të shkuar në këto deg, dhe juridiku është lënë pak pasdore, nuk është mai trendi i viteve 2000, ku juridiku që ndronë të on top. Bune, kanë filluar ta kuptojnë edhe... Nuk është se po kërkojnë maturantët aktualisht, nuk është se po kërkojnë deg për t'ju përshtatur tregut të punës. Maturantët aktualisht po kërkojnë deg që t'i përshtaten tregut të largimit. Le ta themi kështu. Ato shikojnë degët që kanë prioritet në vendet europiane, po bëjnë trendin e tyre dhe nuk është se po shikojnë çfarë i mungon, sepse vendit aktualisht i duhet më shumë arsimi profesional, ku edhe pse ka patur një rritje të nxënësve që shkojnë në arsimin e mesëm, prap ka mangësira, prap nuk është ai trend që duhet të ishte për të plotësuar nevojat që ka. Do të ende se kanë kuptuar që arsimi profesional gjen punë më një herë jashtë shtetit, sidomos Gjermani. Mbase. Bruna, të falenderoj shumë që isha me ne. Faleminderit.